Antarët e Partisë Demokratike nuk urbin dorëzuan kartat e antarësisë në këtë parti, të cilat mbanin firmën e deputetit Basha. Gjergj Oroshi, kryetari i grupit të rithemelimit të Partisë Demokratike nuk urbin, u shpres se ky hap vjen si pasojë e vendimeve të marra në kuventin e 11 dhjetorit. Ne vendosëm fillimisht që të antarësohemi spari të rria, të antarësohemi të spari ne që jemi grupi themelimit dhe mbas saj të fillojmë procedurat për në zgjedhjet në strukturat e Partisë Demokratike. Ndërsa nën kryetari degës së Partisë Demokratike nuk urbin, Preng Lalaj, kërkoi që demokratët të qëndrojnë të bashkuar. Dësha të them të gjithë atyre miqve që akoma nuk janë ndërgjesu se kush është Lulzim Brava, të vinë, kemi një rrugë 30 vjeçare bashkë, të vinë tek Partia Demokratike e vërtet. Nga kurbini nisi edhe procesi riantarësimeve të reja në Partinë Demokratike, e cila drejtohet pas 11 dhjetorit nga Komisioni i Rithemelimit.